Lista serbe e partia më e madhe e serbëve të Kosovës, e cila është themeluar dhe mbështetet nga Beogradi, ka thënë të premten se është e gatshme të marrë pjesë në zgjedhjet e reja komunale në veri të Kosovës, duke bërë thirrje Prishtinës për shpalljen sa më parë të tyre. Shpallja e kësaj gatishmërie pasoi thirrjen e një natë më parë të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić drejtuar përfaqësuesve të Serbisë në Kosovë, që siç tha, të dalin me nizma për organizimin sa më parë të zgjedhjeve në katër komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës. Kësisoj do të fillon të procesi me të cilin mekanizmat e pushtetit do të ishin në duart e atyre që jetojnë atje, ka thënë presidenti serb të mërkurën në mbrëmje në një intervistë në një televizion në Beograd. Si kundër gjithmoni kemi marrë vendimet në bashkëpunim me Beogradin dhe presidentin Aleksandar Vučić, do të dërgojmë këshillën e tij dhe jemi të gatshëm të dërgojmë mesazhin nga ky vend, se jemi të gatshëm të marrim pjesë në zgjedhjet në katër komuna në veri dhe në këtë mënyrë të nxisim procesin politik dhe dialogun që do të ndihmonte për mbushjen e kushteve tona. Prandaj kërkojmë nga Prishtina që sa më parë të shpallë zgjedhjet për kryetare të rinj dhe kuvendet e reja të të katër komunave, ka thënë të premten kryetari listës serbe, Goran Rakić, në një konferencë me gazetarët në Mitrovicën e Veriut.